Sot me një musliman të fol edhe me pas mundësi me nda fjallë, shumica e fjallëve kishim me pas e janë ankesa. Valla bre, na bojmë dertë në dërmjet vetë edhe thojmë që qëfarë situatit ke që e nga arë. Qëre që shu bo kjo, qëre që shu bo kjo. Qëre që shu preshen njerëzit, qëto e flasim shpesh, edhe që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na ka të rejtë vrejtën, ka thonë mështoni kështu. Mështoni u preshen njerëzit, thot, nga se, aj që thot u preshen njerëzit, aj i ka prish. Ose, si pas verzionit tjetër, aj është ma i prish ti i tyne. Të dyat jenë të pakantshme. Nga se, kur e vrejmë një gjo, një dukurie cila vërtet në ashtë qëtëson, gjithë një duhet me e pyjtë vetën, a thumë re vla, a i kom kontribu une që saj pune. A i kom boj zmetin edhe une që me u bëk ketë, që shku qysh pëndodhin gjonat cilat për një me s'ponaj ka qefi. Nëse del përgjelja jo, alla, si kom kontribu, atër duhet me e pyjtë vetën prapë, mos me e lëshu kolaj me ka përty. Duhet me e pyjtë vetën me thonë, e mirë, a kom bëni diçka me i parandalu s'to gjona? A kom bëni diçka që s'to mos me ndodh, ose me ndryshu për të mirë? Zotën, sot deri sa bisedojshëm, ka namazi i kindis, po lidhët tash prap me tërmetin. Qysh Allah Azogjel në e ka të rekë vrejtin se, kure qënë shkatrimin, nuk i shkatron, veç ata që i në kontë këshin, i shkatron dhe o të mirë. Cilë të mirë i shkatron, apo cilëve të mirë, Allahu ua ka të rejkë vrejtjen. Atyne cilët mundohen me qenë të mirë, veç për vete. Nuk kanë rol për mirësus njëtën e tyne. Nuk mundohen me rezatu pozitivisht edhe për tjerë. Thotune e kom gjithë për veti rrugën e drejtë, edhe s'po më interesan mu ma tjetër kush apo mbetet në humnerë, në lajtikja apo jo. E vallaj që kë, edhe pse i thot vetit i mirë, punë nuk i ka mirë. Për arsye se nuk ka mendu a ka vepru, a ka kontribu diçka që e keqja, mos me morë për masat gjana, po për kundrazi e mira me qena jo e cila buron prej neve edhe rezaton prej neve edhe shihet neve edhe kështu.